të hapemi drejt vlerave, drejt të rive, drejt intelektualve, të vendosim në të gjithë veprimtarin ton rregulla demokratike, të zbatojmë ato. Edi Rama në vitin 2013 doli me sloganin qelpsira të gjitha lojë bashkohuni për të përmbysë Sali Berishën. Ne se përdorim kur ne njerëz të ndershëm, patriot, njerëz me ideale, që u besoni vlerave, i besoni lirisë, ne do bashkohemi për të përmbysë Edi Ramën, i cili ç'është e vërteta, edhe njerëja u thëmë këtu, nuk përmbyset me votën që kontrolon. Jo, ata të cilët duen t'i anashkalojnë skandalin zgjedhor të 25 prillit, ne nuk e kalojmë atë. Ai duhet të konsideroj thellësisht plaçkitjen e votës që u ka bërë shqiptarve dhe të bëhet i vetëdijshëm, mos të çojë vendin drejt konfliktualitetit dhe përplasjeve. Ne do përballemi me të. Ne jemi të bindur se vetëm protesta i tregon atij vendin që meriton. Ne në vitin 1992 kemi përmbysur diktaturën komuniste. Ju garantoj se sot, në disa aspekte, narkoshteti sotëm te i kalon vitin 92. Te i kalon vitin 92. Pas kapërcimit të këtyre problemeve që kemi, ne duhet përgatitemi për një përbalje me narkoshtetin, për të përmbysur narkoshtetin, si që përmbysëm diktaturën komuniste.